Na tregojnë vet ato, Dori dhe Luisa. Më pëlqeu shumë. Hajde një pak. Okej. Po si jamo... Pa qa mu në prova? Si. Noj tre? Okej. Duart këtu? Posht. Pasaj që ndodh me pjesën? Okej. Këtu? Edhe djathas majtas. Djathas majtas. Djathas majtas. Okej. E niso me atmosferë. Falinderit, Dori, Luisa, mund të ulemi? Po ju, mirë që do kërceni në darkë, po e nisët që tani këtu me pak brullë për të bërë në zemjen e emisionit pasaj. Si po ndijeni, si po shkojnë për diçmëria? Shumë mirë. Qetë, në rrasë të parë, dhe shumë të mirë pritur. Shumë. Luisa, për ty si kanë qënë këto ditë? Tutto bene. Shumë mirë. Shumë bukur, shumë mirë pritë se Shqipëria, Top Channel. Falenderoj Albin edhe Doris që më sallën këtu dhe shumë bukur. Albinakon, besoj e kuptuan të gjithë. Po na tregu pak tani si që nga kjo lidhja me Albinakon edhe me Dorin. Ftesa, do mundë që ka ardhur. Allora... Më shkreti Doris në Instagram, sepse jemi miqë dhe të njohur fal baletit, ne të kërcimit njemi pak të gjithë, dhe më bën propozimin, më pëlqeu dhe pranova. Erda këtu të bëj audicionin, dhe kalova. E qartë, fakti që jemi këtu për balë së bashku. Dori, më trego pak se historiate normalisht njësë prejteje, dhe një vendimi yti këto dhe pasaj shkon edhe tek ftesa dhe gjigjërat e tjera. Po, ka qënë dëshira ime, në fakt, të bësha pjese fiksfare të vit, kam pas gjithmonë dëshirë të bësha pjese një televizioni, programi, e tjerë, të kërceja, e tjerë, dhe kisha dëshirë nërë dhe në audicionet e fiksfares, më panë produksioni e tjerë dhe më përshyja, më thanë dhe pësaj që mund të filloja, kur mund të fillojmë, sa shpejt mund të fillojmë. Dhe do gjenim dhe një vazhdimësi, do kërkonim për shumë vajzat tjera, se... Normalisht është dyshe, klasikja është me dyshe. është dyshe, basi për audicionit të pranove tjerë tjetë, ata përkon për një gos tjetë, dhe unë ja propozova si gjë Luisës, që të minë të kryente një dhe audicioni, ta provonë. Që e, di gjo se është një mundësik të ebë, se nuk vjen... është një mundësik të ebë, jemi dhe bashkë. Bjondja jam vetë, oke, edhe një super brune, në kratë të super bjondes. Me Albin, ndërko, bisedat si ishin fillim? Kush ishte, po themi më tepër nxitës? Unë. Albi është shumë bështetës, kuptohet, por këtë gjë e kam më shumë unë në dorë. Albi është shumë bështetës, është shumë basmej, është si tip dhe menagerin, ndaj figurës time, ndaj çdo gjëje, por këtë gjë e mora si për sigur. Ishte diçka që e kisha ndjeje. E kisha unë si dëshirë më shumë. Ti je balerin, je koreografe, sa vite në këtë zanat të quajmë? Jo shumë, 4 ose 5 vite, 5 vite. Ere shumë, u bëm 5 vite. 5 vite që si kanë njësur? Dëshira për kërcimin? Shiko, unë kam filluar për kërcimin bond, e kam filluar diku të 18-19 vjeç, në zgaboj. E, mirë, po, në mos më thuaj që s'ke kërcyra më për para. Për që vetë. A, për që vetë e pasqyra e në më zgjumit për tjetër, përse jo? Por e fillova vonë, profesionalisht, lasën e kam filluar vonë, të Akademia e Albit, kërë kështë hapuraj në momentet e para të sajën, kam filluar të duke marë mësime nga Albi, dhe vështë vazhduan punët, kështë si vazhduan. Dhe ja, ku jemi, ndërkohë për ti, Luis, të më dhënë dëshira për të kërcyër, kure kuptove që kishe prirje të tërhiqte kjo gjë? Mua gjithmonë më pëlqen të kërceja që e vogël, por në punë, si punë e fillova në moshën 18 vjeçare në Madrid, në vendin tim dhe në qytetin tim. Pas 3-4 vitesh, kam shkuar në Kin, kam qëndruar atje për 6 muaj, kam punuar edhe atje në një tur dhe gjithashtu në televizion, pastaj kam ikur në Itali, ku më ka dhënë një bursë studimi në një akademi në Milano,
dhe aty kam qënë nga ti, shka shëtitur po thuaj se në gjithë Italin, kam shëtitur gjithë Italin me këngëtar të ndryshëm, dinner show, tante cose, me mbrëmje, me publicitete, reklama, kam bërë fotomodele, modelen, fa të un po di tutto, e poi sono venuta in Italia. E pastai, era tanto un simplem. Chi si è diguar ma per para per Cipro? Avevi sentito prima per l'Albania? Sì, conoscevo Alvi e Doris. Alvi e Doris. Per Instagram. De nga Instagram mi fiata. Po per në Shqipëri nuk isha ardhur ndonjëherë. No, è la prima volta. Non è parë që vinë në Shqipëri. Dhe erdhi ftesa nga Alvi nga Dori. Për të ardhur në Shqipëri, për të marrë pjesë në audicionet e Fix Fare. Që me ndove? È stata una cosa positiva, ishte një gjë pozitive dhe thash bukur, sepse sa po kisha përfunduar një punë në Itali dhe së shpejti, kështu që erdhi në momentin e duhur. Si, era proprio encastrava. Pra, ishte përkonte së gjë. Okej. Po ishin të dhura. Kaloi audicioni shumë mirë ju të dyja. Tani fillon si ndërtohet marrëdhënia mes ju të dyjave. Për të pasur atë kiminë e duhur pastaj. Ne jemi në fillimet tona, fillimi. Ne jemi dy javë kemi që kemi filluar, nuk kemi shumë, deri tani janë po shkojnë gjërat shumë mirë. Edhe Luisa, sidomos që vjen dhe nga jashtë, është tjetër mentalitet, është shumë e kuptueshme, krijon atë respektin ndaj koreografit, ka disiplinë tjetër pune. Deri këtu jemi shumë okay dhe më pëlqen shumë të punoj me Luisën rreth kësaj. Normalisht, se ti flet jo vetëm si velin në këtë rast, por edhe si koreografe, për gjithçka që nevojitet brenda Fix Fare. Deri tani jemi shumë okay, isha vazhdoj me këtë ritme, po besoj se. Dgjoj, tani për të qenë sinqert, përditshmëria ka nga të gjitha. Puna sigurisht që deri tani ka nga të gjitha. Deri tani nuk si duket fillimi. Dhe si fillim, e thash, është shumë mirë, shumë qetë, sidomos qetë, sidomos qetë. Por gjithë si flasim, do flasim. Aqë na duhe një video mesaj nga Albi, këtu na dhoshte sa qetë mund t'jeshti. Po nuk e flasim do të s'kemi mikrofon. Ka qetë është Albi? Kush? Albi duhet kush? Okej, dhe ndërko, sigurisht ju jeni në krah të xhemit dhe julit për natë nga hëna në të premte. Ka në një ndarje këshu kush shkon më shumë me julin, kush shkon më shumë me xhemin? Janë kryuar këto ndarje? Unë personalisht shkoj më mirë me julin. Tani për Luisën nuk e di, unë me julin shkoj shumë mirë. Nga që jemi të dy shkodranë, do është asë i ditë. Okej, se sa do të bytja që ke me xhemin? Asë që?